e kanë dashur poligamin? Asnjëherë. Ka disa të ashtu quajtura kisha, jo të krishterë, janë sekte që janë poligam, siç janë mormonët, por këto dënohen nga krishterimi. Prandaj nuk kanë lidhje fare me krishterimin, dhe nëse shikoni në Amerikë ose diku grupe gjoja të krishterë, po ata janë sekte. Mormonët madje ka 3-4 graj kanë. Unë isha kthyer ato pasi që studioj edhe kam studiu Biblën edhe jam momentalisht studente në kishën jezuite në Prishtinë. Edhe kam vërejt që poligamia ka ekzistuar edhe në kohën e krishterimit për para, madje këtë nuk pajtohë me ato se si ka mund Jezu Krishti, që ta zotriu zoti në tokë, ta ndaloj një ligj të zotit, që gruaja gurëzohet në vjatën e vjetër, vetëm, kush prej juve nuk është fajtor e ta hedhe gurin. Prandaj, kjo e ka bërë që ditën e sotshme të shumëzohet amoraliteti kurvëria. Ndërkaq, ne nuk mund t'i themi martesës dytë kurvëri, sepse në momentin kur ajo pagzohet, bekohet, ajo është martesë. Qoftë martesë e zakon, qoftë bashkjetesë, që ka kushte pak më të lehta, nuk ka obligime, mirë po ajo, unë bashkjetoj me personin. Unë jam gruaja e ti, edhe unë mundi me to me pas fëmijë, edhe fëmija është i liqëm. Unë këtu nuk e kuptoj, juve ju pysë si teolog. Si mundet një ligj të Zotit, që këtë e kanë bërë edhe në Islam, po unë këtë jalo teologve musliman, jalon e tja jepim përgjegjin në studiot e juja, unë e kam studiu, po zdua ta them drejt. Pra, Krishti mundet një ligj të Zotit me ndalu. Kjo është absurditet në Islam, por këtë e kanë bërë njëso edhe tek muslimanët. Për shembull, ligjin e martesës përkohshme, apo unë si i them këtu me standardet e tona bashkjetesa islame martesore, këtë ligj e ka ndalu, për shembull, në kohën e Zotit e ka shkruajtur ligjin ekziston Kur'an. Në kohën e Muhamedit, veç të lutem një minutë. Jo, veç një minutë, se nuk e... Jo, se minuta, po bëhet shumë minuta. Nuk e japë mesajin. Do me thënë, Zotit e ka leju, profeti e ka qenë aty, nuk e ka ndalu, khalifja e dytë, e parë, Omer, Ebu Bekri, që ka qenë autoritet, nuk e ka ndalu, madje vajza e tij ka pas martesë përkohshme apo bashkjetesë, plus fëmijë të liqëm, vjen khalifja e dytë, Omeri, edhe ai e ndalon. Për çfarë arsye? Sepse martesa keq përdoret dhe e bëhet si lloj, e keq përdorin këtë bashkjetesën, duke mos e respektuar kurorën e martesës, afatin e tjera e tjera. Do me thonë, Omeri ka bo një njojtë në gjohë si që ka bo Jezu Krishti. Njojtë në gjohë, e ka ndalur një rikë zotë. Duhet të qarojë, pëse nuk është e vërtet kjo që thotë zonja, më falë për respektin që kam, nuk është e vërtet. Unë ashtu kam dhe dzuhë. Po juve e shikoni, kjo është ndryshimi me ne, sepse ju e shikoni Jezu Krishtin si Jazret, si profet, ne shikojmë si birën e Zotit, Zotë dhe njeri, dhe ai me autoritetin e Zotit tha. Më ka qenë kështu, se e pyetën Zotit, a mund ta lëmë ne gruan, se kështu ka thënë Mojsiu. E lejoj Mojsiu për shkak të zemrë ngurëcis tuaj, pra mëkatit tuaj, atërë tha, do të bëhet si që ka qenë në fillim, një burë, një grua, Krishti këtë vendosi, Islami, erdi shekullin e 6, shekullin e 7, dhe poligamia në aktheu mbrapa Krishtit, pra në aktheu për ne në i ko mbrapa, jo në një progres, për një regres. Edhe të hebrejt e keni poligami? Po flasim bas Krishtit, jo para Krishtit. Kështu që për ne poligamia mbetet një kurvëri e ligjëruar në thonjëzë. Tolerancën fetare kemi pikë të fortë në shqiptarët. Jo, s'është tolerancë, flasim i bashkë ligje. Unë Bibla apo Kurani janë të përmbushur. Unë e thash nga studimi im që kam vërejtë dhe nuk e arsyetoj një krijesë, pa marr parasysh që te krishterët e quajnë biri i Zotit, tek ne dihet profet edhe ne shumë e duam. Kjo është pra ndryshimi i madh që kemi, se ndryshe. Edhe presim të na vi shpëtimtari i kohës së bashku me Imam Mehdiun. Tani ligji i Zotit është gurëzohet. Në momentin kur një grua gurëzohet edhe mbytet, asaj hapen dyrët e xhennetit. Pse? Sepse ajo ka bërë një gabim, një mëkat shumë të madhë, mirë po është bërë shembul i 1 milion grave tjera. Po të ne nuk i Zoti bëri një burë, një grua, nuk i bëri njërës si gjeli me shumë pulla. E po të na i kanë bërë një burë, një